Kurrë mos thuaj kurrë. Ever say never. Luftova 35 vit ta pi një kafe me legjendën që kam ndjekur këmbë pas këmbe. Dhe më në fund, Më në fund, po pim një kafe këtu në Hotel Palace të Korçës. Pa ndërngec. Po mirë, ku e gjen fuqin doktor unë kur vinë protesta 200 km bëj, edhe 2 ditë rishtrirë. Kurse ti je në Kukës para dite, në Gjirokastër mbas. Ku e gjen? Çfarë sekreti ke? Në vend që të them unë, duhet të them ty se ti si ti 81-shin duhet ta kthesh mbrapsht në 18. Tetë, ashtu, Po sekreti kush është? Jo, po s'mi. Sekreti është kompleks. Sekreti është për ty puna, miqësisht. Po, përveç punës, thot MacArthur, mosha e burrit matet në pasionet. Nuk e di, po nuk e di. Tani kjo kafe është, unë ulem gjithmonë kafe të pi me burrat, edhe me Sigurisht. Do më verë në shpirt, me burra zakoni. Jo me një burrë që unë kam 12 vit që e shaj me do më Si që meriton. e kritikoj Jo, qeverinë, E shaj si që e meriton. shaj me libër shtëpie, ai më thot, do me thënë, të dua, jam simpatizant i videove të tua, do të vi në shtëpi, e ku e di unë gjëra të tilla, doktor. Sepse ai në mendësinë më të vjetër të njeriu din vetëm të blejë dhe shes njerëz. Morali i tij është blej dhe shit. Unë Mirë përveç po se harro pastaj se ka të tjerë që s'blin e shitën. Unë, doktor, ta them me bindje, do me thënë, tradhëtia, ndoshta është edhe në gen. Unë kam 28 vit martuar. Kam 28 vit martuar. Kur nuk e kam tradhtuar gruan. Ta them me bindje për shpirt të nënës. Jo, jo për gruan, për veten time, për nuk e kam tradhtuar kur, nuk, do me thënë, në çdo lloj fushe, daç politike, daç, po që nuk e kam tradhtuar kur, po plus bashkë njësoj jemi thonë edhe familja tënde, jemi familje Jemi me krenar me familjet tona. Kurse ai ka një 4-5 i ka ndarë se ka problem. E kupton ti? Edhe thot që Jo, jo, thot kështu ai ka se i gjë tjetër, Ilir. Ai ka problemi i tij, ai ndron fen sa herë ndron gratë. Sa herë martohet, ndron fen. Tani dele u thot gazetarëve, ku e dini ju që s'jam një lider musliman? Që ka e fund është musliman. Dëgjoj, doktor. Prita ishin kafe nu, Gëzuar pra. Gëzuar. Ti i di shumë mirë sa njerëz të kanë tradhtuar edhe të kanë, domethënë, që i ka blerë ky. Dhe ndoshta mendovi që ky Vrenozi, një fukara që fasule, do më bindet direkt për një, direkt sa të them për një kafe, dhe prandaj është tërbuar. Edhe më tha Paloka do të ndjek me bukë me vete ky, tha. Se i ikën truri, tha, në qoftë se e refuzon. E kështu tani Paloka e njeh. E njeh se i di shumë gjëra Paloka. Foli Se dje çuni- në çik më shumë se Foli si dëshmitar. Foli dje në Foli si Çin. dëshmitar. Po. Tash edhe njëherë unë po e shoj kafenë, e zgjodha burin me cilin e pi kafen, sepse buri e pi me burin, të tjerët pastaj, por dje Besojnë e vetë. Derisa trokite në dritaren e Vrenozit, ti ke frikë vlla në Korçë. Se 12 vit tani u kujtove për mua, që do të thotë që të ka hyrë frika në palcë. Në fakt ashtu është. Diagnozën e ke shumë të saktë. Tani ti i the atij që jam pa shkollë, po analizën psikologjike që i bëre ti atij, nuk ja ka bërë kush. Janë zore të gjithë shëmbulltyre e ti psikologjike atij njeriu. Unë s'jam politikan, o doktor, unë Jo, atë më çfarë më ndjen, ajo më mahniti mua se si çfarë e se si ndjej, ti ke. E ke zbërthye psikologjikisht atë, e ke dërmuar. Vrenoz, E ke dërmuar. Kush mori në telefon pas Ramës? Ape pak, ape pak në faqen time Instagram. Pas Ramës, pas Ramës mori Luca. Gjesh Luca. Gjesh Luca, pastaj mor, ë, kishte ishte me... Po ne, nuk ka Kanë rëndësi gjatë kjo. përbashkëta me Gjergji. Nuk ka rëndësi. Aty Kanë, kanë. Që një goditje, hapen që në faqen time Instagram. Apo, nuk ka internet. Mirë. Vetëm se kjo sot me me autizmin ishte më e rëndë që Shumë. Ishte njeri pa, njeri, do më thënë, me zero kulturë, njerëz, njerëz, njerëz dhe kulturë njerëzore, nuk ka sepse ai është. Po. Ai nuk e njeh humanizmin. Nuk Jo. Kishte marrë intervistë ky për sy Dubja. Edmond Dubja. Doktor, se nuk hapet ajo tashi, edhe një pyetje, Ja thash dhe unë sot. edhe Po. edhe një mendim dua që tha, do të vi në shtëpi tha me pesë karafila, po duash hape derën, po duash mos e hap. Po ti besosh ati është si të besosh Nastradinit o burrë. Apo ti ti vetë. Ajo është, ajo është, ajo është Nastradini kohë sot, me, me zbo, me fakta. A e ke pyetur vetëm pse nuk heq dorë nga pesa kur? Tani aty të shpine në pesa, po kur, kur të, kur të lexosh rezultatin në 11 maj, në 12 maj, do të zë një, do të zë një bark o vëlla që ma beso mua. ma beso mua. Do të marr mu t'i shalës. Si je Gërë, shumë mirë. Ika tani, ika, ika ta shijoj.